Rasti i fundit i helmimeve edhe një herë vë në dukje nevojën për veprime urgjente për reduktimin e qenve në rrugë në bazë të masave të parapara me strategjinë kombëtare, pasi që dita ditës qent në rrugë rrezikohen edhe nga veprime të tilla, ku shumë shpesh kafshët e gjora po e paguajnë me jetet e tyre mos veprimin institucional në Kosovë, sa i përket kësaj problematike.